Por në asnjë rast nuk rezulton që major Feka ketë kërkuar që një pjesë apo të gjithë lejen e akorduar ta kryejë jashtë vendit, ashtu siç edhe parashikon ligji për statusin e ushtarak. Në fakt, bazuar në informacionin e marrë nga agjencitë specializuara për lëvizjen e shtetasve shqiptar jashtë kufive të vendit, rezulton që shtetasi Feka ketë larguar jashtë shtetit pa lejen e autoriteteve përkatëse dhe për më tepër ketë përfshirë në një veprimtari të palishme e cila i ka kushtuar edhe jetën. Përmes Ministrisë Punëve të Jashtme dhe agjencive të tjera të specializuara, Ministria e Mbrojtjes dhe Shtabi i Përgjithshëm janë në kontakt vazhdueshëm me autoritetet spanjolle për të hedhur më tepër dritë mbi ngjarjen. Shtabi i Përgjithshëm i Forcave Armatosura është i angazhuar në mbledhjen e informacionit shterus dhe analizimin e plot e të gjithanshëm të tij.